mendësia militanteske shumë letë elektrizohet me ato fjalime, me brohëritje. Me ato tri shkronja nuk elektrizohen veç Maqedoni, po besoj që në krejt populatën që frymon e ka gjak shqiptari. Ne kemi qenë dëshmitar të saj retorike edhe cikleve të kaluara zgjedhore, konkretisht, do të thonë, mes Vëmëros dhe edhe BDI-s. Sa i përket Vëmëros, kjo rritje e retorikës nacionaliste... Jo vetëm Vëmëros, edhe SDS-i ka pas të njëtë. Gjithë, me parë në qëtë. Kjo rritje e retorikës nacionaliste e Mickoskit vjen e ndoshtë edhe si pasoj edhe mungesës cëndrimeve të ti për qështjet kyqet shtetit dhe tani mundon që të arrisë dozën e retorikës nacionaliste, sidomos kur është rizikuar nga Levizja Znam, Dimitrievskit edhe nga Levizja Apasjevi. Pse e them këtë? Sepse te Apasjevi tani aj po piketon ato vëtuesit ultranacionalist që dikur kanë qenë në Vëmëro, ndërsa tani, në me thonë, ndrojnë anë dhe shkojnë te Apasjevi dhe Levizja e kryetarit Kumanovës, Levizja Znam. A i thamën për shpallin moratorium, nuk du t'i sulmaj, as Apasjevi, as... Me gjithë të për, dhe kjo të regon, dhe me thonë, pse pithirë në bashkëpunim, dhe me thonë, për ifton, kundur shqiptarve në mënyrë indirekte. Ndërsa, sa i përket fjalimit të Zotit Ahmeti, a ditë për mua ishte, dhe me thonë, për këto dy dekada fjalimi, unë asë njerë nuk e kam dëgju ashtu Zotin Ahmeti, ata në grubin po, që ko, mirë për Zotin Ahmeti jo, dhe ne shumë letë, dhe me thonë, mendësia militanteske shumë letë elektrizohet me ato fjallime me brohëritje. Me ato tri shkronja nuk elektrizohen veç Maqedoni, po besoj që në krejt populatën që frymon e ka gjak shqiptari. Natyrisht po edhe pak edhe elektrizim. E përhershme e kilatit. Nuk diskutohet ajo. Nuk diskutohet. E para. Filon bërtet. E dyta thë lutem, a ka mundësi vë më njerë. A mundë, si lutem, vetëm bërgjia. Kristian Mickovski është rritë në Gurabia. Kristian Mickovski është rritë me keksa. Unë jam rritë në kullë prej guri Kristian që tri herë djegur është prej pushtuzve. Kristian, populli im thot, gurm bi gurm bëhet kalaja, fjall mas fjallë një zbelaja, mos një zbela. Mos një zbela dhe moti fjallës se i je i ri dhe që ta koma buza tomëll. Ky front, UÇK, veç tash fillove më unë dëgju, përshkak se ishte sigla, po. Pjesa e parë u dëgjua, për në momentin që u transmitu videoja, deri sa shkoj sigla nuk u dëgjua. Se folet me njerë pas fjallëve të Ali Ahmetit. Ne jemi dëshmitarë se... Për pak nuk të niva dhe ty të bu u që kërë. Makineria propagandistike e Vëmëros edhe BDI-s janë një ndër më të sofistikume në Balkan. Këtë do të apërcëri zhdoherë dhe është fakt. Zhdoherë kur, në më thonë, tani me fjallorin nacionalist të Zotit Ahmeti, po nuk... ndoshtë edhe bashkëpunus, pastaj Zotin Mickovski në kundër reagimin i paraqet Maqedonis Civik Tim, dhe më pastaj bëhet mburoje maqedonizmit, kush Vëmëro dhe përmëne, dhe ajë du të mundohet derin fund me këtë retorik që të efektuaj sa ma shumë vota në këtë kartë derin më 8 maj.